Qeveria shqiptare pasi dështoi me të gjitha mënyrat ligjore për të sekuestruar televizionin Agon Channel, sot vuri në zbatim një tjetër akt jo ligjor për të realizuar synimin e saj. Drejtoria e përgjithshme e doganave Dega Tiranë me anë të një vendimi të datës 3 qershor kërkon rikuperimin me forcë të një borxhi të pretenduar të shoqërisë Agon Sed. Sipas doganës, shoqëria është shpallur debitore në vlerën e rreth 130 milion lekëve me pretendimin se nuk janë paguar detyrimet doganore. Agon Sed informon se objekti i këtij njoftimi janë pajisjet e importuara për efekt investimi në Agon Channel. Vlera e këtyre pajisjeve të i kalon limitin prej 50 milion lekësh, të përcaktuar nga ligji që jep mundësinë e përjashtimit nga TVSH-ja. Por në mënyrë të pashpjegueshme, lëshimi i autorizimit të përjashtimit prej TVSH-s nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave është mohuar nga ky institucion me aktin administrativ 21.911 fraksion 4 të datës 7 i pari 2014. Meqense shoqëria i ka plotësuar kushtet ligjore, i është drejtuar për këtë arsye me një padi gjykatës administrative të shkallës së parë, që me vendim numër 4460 të datës 25 korrik 2014 ka vendosur shfuqizimin e aktit administrativ të doganës dhe detyrimin e saj për të parisur me autorizim për përjashtim nga TVSH-ja shoqërinë Agon Sed. Në këtë mënyrë gjykata administrative e shkallës së parë me këtë vendim i ka njohur Agon Sed plotësimin e kushteve ligjore për të qenë i përjashtuar nga tatimi i vlerës së shtuar. Në këto kushte, ky vendim i datës 3 qershor 2015 numër 238 i Drejtorisë së Doganave bie në kundërshtim të hapur me vendimin e gjykatës administrative. Kjo gjë dëshmon përpjekjen tashmë jo ligjore të qeverisë shqiptare për të sekuestruar me çdo kusht televizionin Agon Channel.